Grabitja në Banesa, dyqane e zyra i kushtoi rënë tre shqiptareve, të cilat ranë në prangat e policisë greke këtë të hënë. Shqiptarët e moshave 16, 17, 18 ishin pjesë e një bande të njohur nga policia greke, antarët e së cilës kishin kryer një sër grabitjesh në Greqi. 11 persona u vendosën në pranga gjatë një operacioni policor që u zhvillua në Atik dhe sipas asaj që raportojnë mediat shqipe, tre shqiptarëve u gjetë një sasi lëndë narkotike llojit kanabis në momentin e arrestimit. Sipas grupit hetimor i cili po ndjek çështjen në drejtimin e prokurorisë penale të Athinës, në periudhën 7 prill 2021 deri në 18 nëntor 2022, kjo band kishte kryer 51 vjedhje. Aktualisht ende nuk është zbardhur shifra totale që të arrestuarit kanë përfituar nga vjedhja e makinave, banesave, dyqaneve apo edhe në zyra biznesesh, por pritet që ata dëshmojnë mbi aktivitetin e tyre përpara grupit të hetimit. Bëhet me dije se të arrestuarit të dërguan në prokurorinë penale të Athinës, ndërsa hetimet po vijojnë për kapjen e pestareve të mbetur të organizatës kriminale.